Kiprit që ka dhënë gjë tjetër, oh. Se keni lajm. Ju them lajm tani. Nëse ju e publikoni, keni vendim gjykata apo që ndalon publikimin, gjyqtari i çështjes i parë, ky Artan Gjermeni, është në përgjimet e Skype në vendim gjykata që i jepet lek për të mbyllur çështjen e Toyota Yaris. E dini ju këtë apo? Prandaj nxitojnë këta dhe kanë në burg. Se do merrem unë me këto edhe nga burgu, po po tisha jashtë do merresha më shumë apo. Edhe më shumë kohë. E ke në vendim gjykata. Po ja u them, se t'hapin një proces të ri, në vendim gjykata. Që gjyqtari që ka dhënë cielin vërdall këtë Artan Gjermenin për të dhënë vendim, për të shpëtuar Toyota Yaris, kanë përgjimet e Skype, kanë vendimin këtij të prokurorit Dilorës. Tani do kesh përgjime të tjera mbrapa. Ka? Po. E dini ju që ky është e përgjimet e prokurorisë Torinos që urdhëroi nga Enver Dondollaku për të shpëtuar një personazh liçi këtu nga krimi apo jo? Pra, të gjitha këto që ne një pjesë do t'i çojmë spak se unë do komunikoj me jo se vi unë me mbrojtësit ligjor patjetër. Këto do jenë publikojeni, po ja u jap tani. Sepse ndalohet publikimi vendim gjyqësor i ke aty. Doni t'u them tani dy element tjerë. Ne kemi kërkuar përjashtimin e gjyqtares Ilbiba Bezat. Kjo gjyqtarja është kunata e motrës së Belinda Ballukut, zëvendës kryeministra. Kjo zonja, që ta dini ju, DSIK-ja, po ja u lexoj që është drejtoria e sigurimit të informacionit të klasifikuar në korrik, kur bënte me histeri të madhe me deputetët që nuk donte të largohej, ka këtë vendim nga DSIK-ja. Bazuar në nenin 39.2 e ligjit 84/2016, me anë të raportit mbi kontrollin e figurës për subjektin e rivlerësimit Ilbiba Bezat, i referojmë komisionit këpas në veting, pa përshtatshmëri në vazhdimin e detyrës për subjektin e rivlerësimit Ilbiba Bezati. Pa përshtatshmëria do të thotë që oke lidhje me krimin, oke kontaktet pa përshtatshme, pra kjo nuk duhet ishte gjyqtare. Ato e kanë kaluar. Pyetje, Saljani, më lejo, më lejo të përgjigjem. Se zonja Lala është shumë mirë në këto. Se kërkuat. E kemi kërkuar të përjashtimi, më zonjë. Dhe mbajti me zor. Hitaj. Kemi kërkuar përjashtimin, e ka mbajtur me zor çështja, se ka interes politik. Pyetje. E para në aspektin personal më vjen keq, e dyta dhe politikisht mendoj që është një humbje për Partinë Demokratike sepse hynte. Pasum gjëse nuk kanë politikanët e rinj, do i denoncoj. Le ta them. Mos hapat muhabet se politikisht fiton. Hynte politikanët e rinj, i cili ka dhënë kontribut dhe ka fituar disa betejë. I kanë dhënë 10 pikë. Dua të flas. Po gjyqtari tjetër që vjen tani, vini prit prit. A dini çka ka qenë ky gjyqtari tjetër? Sa sjellin tani që jam këtu. Është karikuar. Motra e vet në kryetaria Bashkisë Shkodër. Ky vet është ish përfaqësues i Partisë Socialiste në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Ktu do jeni prapë, do ta diskutoni, do të dalë deputeja, do merremi me vetingun e këtyre. Ky do të shkojë në gjykatë lartë. Ka 6 muaj e mbajnë peng dhe i thon, thot çdo tavolin, se nuk është sekret tani. Thot çdo tavolin. E kam detyrim që të shkojë në gjykatë lartë, duhet të dënoj Ervin Saljanin. Tani do ta shifni tani prapë kur jetë në këtë. Përveç asaj që thash, pra si vetë të ndusë organizata pas partisë.